Për ftesën e na kon luj kena post atë dit, kena post luj me Prishtinën. Edhe atë fakt hopëm, kena hup 3-1, po aty kom bo pritje të mira, i kom bo jashtëzakonisht shumë mirë. Trajneri në fakt i shkon aty të më shiku mue, Pse ke po? Nuk e kom po. Edhe mas e kena kry lojën, trajneri më ka ftu, a vden, ma ka bo, a mund është me ardhë ka me full diçka, po. Edhe ma ka bo je i ftum të këmbëtorja, U18, i kena këtu 3 dit, je i ftum të fusha atje që jenë Hajvali. Edhe më ka thonë, normal, jep ato tonën që dohet, edhe veç këqyre punën që shpo bëhet. Gjatë qatyre 3 ditëve sa ke marrë pjesë me kombëtaren, qysh t'u ka dok si përvojë? Si përvojë më ka dok shumë mirë, kum kalu shumë mirë me ata djelmushat, ka pos pej kejt klubeve të Kosovës. Jashtëzakonisht shumë mirë u kon. Nuk ka pos vrejtje heq aty.